Nuk ka më shumë se 6 muaj presi ka ardhur në krye të dikasterit të shëndetësisë, po njihet për udhëtime të shpeshta. Në më tepër se 5 muaj në krye të Ministrisë së Shëndetësisë, ministri Rifat Lativi ka udhëtuar një herë në Norvegji, një herë në Turqi e 3 herë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku edhe ndodhet aktualisht. Nga tje problemet e shumëta me të cilat është duke ballafaquar sektori shëndetësisë, e të cilat nuk janë zgjidhur në më shumë se 2 dekada, ai po mundohet që t'i menaxhoj online. E menaxhimi online i shëndetësisë për shkak të vizitave të ministrit Latifi, po vlerësohet si pa efektshëm për këtë sektor. Gazetari i shëndetësisë Bujar Vitia thot se vizitat e Latifit janë pa plan dhe pa strategji, dhe nuk po sjellin asnjë përparim për shëndetësinë. Sikur ministri i shëndetësisë të ishte ministri i jashtëm, e jo një menaxher i cili menaxhon me sistemin shëndetësor të Kosovës. Ne kemi nevojë për një person i cili merret drejt për së drejti me problemet e qytetarëve në sektorin e shëndetësisë, dhe jo një person i cili e reprezenton sektorin e shëndetësisë në arenën ndërkombëtare. Prandaj konsideroj që këto vizita ose duhet jenë të dobishme ose të mos shpeshtohen dhe të mos ndodhin më fare. Vitia vlerëson se këto vizita ka ndikuar në lënën anash të problemeve me të cilat ballafaquhen pacientët, për të cilët lista e premtimeve të Latifit ishte e gjatë. Ndërsa dhe ata që përfaqësojnë punëtorët shëndetësor drejtojnë kritika për kushtet në të cilat po punojnë. Tevi Demiri, kryetare e Federatës së Sindikatave të Shëndetësisë së Kosovës, ka thënë se profesionistët shëndetësor nuk kanë trajtim të duhur. Andaj kërkoi që të punohet më shumë në këtë drejtim, e sidomos në ligjin e pagave. Ministri i Shëndetësisë duhet të ta çet si prioritet shëndetësinë para qeverisë të tij, domethënë qeverisë. Se tek e fundit këtë punë ka ministri që ta nxjerr si prioritet si për hartimin e buxhetit që të ketë sa më shumë buxhet për shëndetësi, ta rregulloj infrastrukturën në shëndetësi. Deri tani nuk kam informata që ka shumë ndaj ndryshim në buxhet, ndarjet e buxhetit ka shi ministrisë shëndetësisë. Ne duhet ta ndërpresim largimin e trurit mjekësor dhe shkencor të Kosovës në vendet tjera të Evropës dhe më tej. Ishte ky një nga zotimet kryesore të ministrit Latifi, i cili ende vazhdon të jetë i paralizueshëm. E paralizimin e së cilit shprehen skeptik nga ota e mjekëve. Çdo premtim politik i cili në kuptohet apo lën të kuptohet se do të bëhen mbrana një kohë të shkurt mujore, ato janë të gabueshme, sepse këto janë krejt proceset të cilat rezultatet unë besoj që mund të shihen tek mas një viti apo një vit e gjysë. Por kundër premtimeve të vazhdueshme të ministrit Latifi e ish-ministrave të tjerë të shëndetësisë, qytetarët e Kosovës vazhdojnë të ballafaqohen me probleme të shumta, me të kërkuar trajtim në institucionet publike shëndetësore. Listat e gjata të pritjeve për intervenime, mungesa e sigurimeve shëndetësore, mungesa e banave nga lista esenciale e mungesa e shumë shërbimeve shëndetësore janë vetëm disa nga problemet me të cilat ballafaqohen qytetarët e vendit.